Edhe gushti ka nisur me një fluks të lartë në pikën kufitare të Morinit, ndërkohë që në korrik, mesatarja ditore e kalimeve në kufi drejt Shqipërisë dhe anasjelltas i kaloi mbi 10.000. Por ky muaj pritet të sjellë një mesatarje ditore më të madhe, për shkak se lëvizjet e kosovarëve do të jenë më të mëdha. Ky fenomen shihet si shqetësim nga autoritetet shëndetësore të Kosovës. Fadil Kryeziu, drejtor rajonal i Shëndetit Publik në Prizren, thotë se qytetarët e Kosovës që po lëvizin gjatë kësaj periudhe në dy anët e kufirit, shihen si bartës të mundshëm të COVID-19, si për Kosovën edhe për Shqipërinë. Është më shqetësuese se numri i madh që shkojnë tutje. Pra kemi rase që edhe bartin edhe sjellin kundër pranalën e kundër të infeksionit. Ne kemi një ekip mjekësore që monitoron 24 orë hyrje daljet nga Kosova, sidomos raset që vijnë, por mbesoni që është e pamundur teknikisht që të mund të depistohen raset kur ty brenda një periudhe të shkurtër të kalojnë 6.000 persona. Për këtë arsye do të ishte më mirë që të merren masa tjera shtrënguese. Muaj korrik shënoi numrin më të lartë të prekurve dhe viktimave nga koronavirusi për të dyja vendet. Pavarësisht këtij fakti, qytetarët e Kosovës nuk e kanë frenuar lëvizjen për pushime drejt Shqipërisë. Sarandës, për herë të parë po shkojmë atje, ku mund të shkojmë pas shokëve, edhe pas shoqërive, që është bukur atje. Në fjerë jemi të shkojmë. Edhe dy ditët e pare të këti muaj, kanë shënuar një fluks të jashtëzakonshëm të hyrjeve në Shqipëri të qytetarëve kosovar, me destinacion bregdetin shqiptar. Shumë prej tyre po vinë të organizuar dhe në autobuz. Cili janë destinacioni i kësaj radhe? Drushti. Mësohet se këtë fundjavë kanë hyrë rreth 50.000 pushues kosovar. Fluks ka patur dhe në dy ditët e fundit të korrikut, që përkoj me festën e Kurban Bajramit. Bazuar në të dhënat e policisë të Kosovës, mbi 12.000 kosovarë kanë hyrë në Shqipëri në fund të korrikut.